Një mëngjeri doni, mas pari dhe ishtë ta mi u përshëndet krajve që e shene këtë video, dhe ishtë ta mi u thonë që ta bani like faqen Ideas de Reisi, të mësoni gjona të reja, ko gjithë shka aty për kret, ju kësha lu që sa ma shumë like ata bani. Respekt për kret, qa që.